Faleminderit! Zoti Kryetar, rikthehem në këtë sallë pas 20 ditësh përjashtim, për të cilin, me thënë të drejtën, nuk e kuptova pse u përjashtova. Madje, edhe kur kërkova të drejtën e fjalës në Byronë e Kuvendit, kjo e drejtë m'u mohua. Por më e rënda, zoti Kryetar, është që ky Parlament, me dhunën e kartonëve të kuq, ka përjashtuar edhe kryetarin e Partisë Mundësia, zotin Agron Shehaj, për 30 ditë të tjera. Dhe në total, nga fillimi i këtij sesioni, kryetari i një partie politike, që ka marrë 50 000 vota në zgjedhjet e administruara nga ju, me numëruesit tuaj, ka munguar 3 muaj në këtë seancë, 1/3 e kohës. Nëse ju mendoni se ky është parlamentarizëm, jua them unë: ky është një partitizëm banal. Nuk buron legjitimiteti nga kartonët tuaj të kuq që i ngrini dhunshëm, por buron nga qytetarët, të cilët kanë dalë në rrugë, në shesh sot, në bulevardin “Dëshmorët e Kombit”, që kërkojnë dorëheqjen e kësaj qeverie dhe shpërbërjen e këtij Parlamenti të turpshëm. Po ku e keni parë ju të përjashtoni deputetët, të gjithë deputetët e një force politike? Çfarë kujtoni se jeni ju? Jeni pronarët e Shqipërisë ju? E keni kthyer këtë Parlament në një derexhe? Si mund ta bëni këtë gjë? Si mund ta bëni këtë gjë? Tjetër, zoti Kryetar, vetëm sot u informuam, sapo erdha në seancë, me letrën tuaj, që kërkesat tona për interpelanca, për pyetje-përgjigje, të gjitha, po të gjitha, janë anuluar nga ana juaj. Na thoni që, meqë ju keni folur për Zvërnecin, për Rrjollin në Parlament, nuk mund ta pyesni më ministrin e Brendshëm për këto çështje. Po si mund ta shkelni kaq dhunshëm Kushtetutën? Si mund t'i ndaloni një deputeti të flasë për çështjet që do ai, që është votuar ai? Nuk është Parlament ky, zoti Kryetar! Nuk është Parlament ky! Nuk mund të pyesim ne ministrin e Brendshëm. Pse? Sepse e paskemi pyetur në një seancë të kaluar. Nëse ju i thoni Parlament këtij, nuk e di çfarë mund të them më tepër. Nuk e di çfarë mund të them më tepër. Dhe ajo që donim të ngrinim në këtë interpelancë me ministrin e Brendshëm, i cili, me sa duket, e kalon kohën duke sulmuar individë të nderuar që flasin për protestën dhe mbrojnë qytetarët, veçanërisht avokatët apo intelektualë që flasin, kanë guximin të flasin, dhe nuk merret me Policinë e Shtetit, që ka dalë nga shinat e ligjit. Një polici shteti që, teksa po vija këtu në Parlament, kishte rrethuar gjithë Parlamentin me blinda, me qindra policë, edhe pse s'kishte asnjë protestues aty. Pse? Sepse iu trembët një veze ju. U trembët nga vezët ju. Si mundet që deputetët të mos pyesin ministrin e Brendshëm për këtë gjë? Po, po, do ta pyesim edhe për Zvërnecin prapë, po patjetër. Sepse kur ndodhi dhuna në Zvërnec nga bodyguard-ët e oligarkut dhe kompanive private, disa ditë me vonesë ministri tha: ua hoqëm licencat këtyre kompanive. Ka raportime serioze që të njëjtat kompani thjesht kanë ndryshuar emrin, zoti ministër. Për këtë donim t'ju pyesnim ne ju. Për këtë donim t'ju pyesnim. Dhe për të njëjtën situatë, ku mbi 120 ditë banorët e Rrjollit protestuan në fshatin e tyre, që u tërhoqën dhunshëm dhe u rrahën nga policia private, nuk folët kurrë për këtë gjë. Kur ne kërkonim të flisnim në Parlament për Rrjollin, ju na censuronit. Dhe tani prapë kërkoni të na censuroni. Po nuk e patë ju dhunën e policisë private në Rrjoll, zoti ministër? Nuk e patë ju atë dhunë atje, se si i tërhiqnin zvarrë? Po policia që ka marrë zvarrë nëna me fëmijë dhe gra shtatzëna, i ka shoqëruar në komisariat, edhe pse vendimet e gjykatave thoshin një pas një që nuk duheshin prekur, dhe i tërhoqët zvarrë. Dhe kur u mbush kupa në Zvërnec, bëni sikur po hiqni disa licenca. Po kalojmë edhe më tutje. Sjellja e Policisë së Shtetit në raport me protestën kombëtare që kërkon dorëheqjen e kësaj qeverie është e patolerueshme. E patolerueshme. E teksa kryeministri ka lëshuar gojën që i quan shqiptarët dhe rininë shqiptare si nazistë, është policia juaj që po sillet si një Gestapo. Janë mbi 300 njerëz të shoqëruar. Pa arsye, mbi 300 njerëz. Çfarë është kjo polici që i merr njerëzit në telefon paraqitu në komisariat? Dhe gjykata ua ka rrëzuar. Ua ka rrëzuar, ju prapë vazhdoni të njëjtën gjë. Tek protesta që ndodhi para Parlamentit, zoti ministër, në qoftë se veza është akt dhune, ju qofshi, është një akt civil. Dhe ata që e kanë marrë përsipër vezën, turpi për ta, e duhet ta kuptojnë mesazhin. Ashtu si të bëjnë xhiro në gjithë Tiranën, edhe të shikojnë portretet e tyre që janë ngjitur në koshat e plehrave. Së mos për ju, zoti Balla, janë mbushur koshat e plehrave me portretin tënd. Janë mbushur koshat. Shëtit Tiranës do e shikosh. Dhe mund të gjesh rahatllëk vetëm në Bruksel, kur shkon dhe luan bixhoz në mes të Brukselit. Turpi për ju, dhe flisni për imazhin e Shqipërisë. Tjetër, kalojmë prapë te policia. Do kalojmë te policia. Tërheqje zvarrë, gazi lotsjellës, ai piperi i arinjve, dhuna me shqelma, goditje në komisariate. Kësaj i thoni ju polici europiane? Kësaj i thoni polici europiane? Dhe ç'është më e rënda? Ç'është më e rënda? Ka nisur policia e shtetit hetim, sipas tyre për 10.000 shqiptarë që flasin lirshëm në internet dhe u fusin nga një review negative klientëve të Edi Ramës. Ë? Kjo është. Nëse dikush i ka nxirë imazhin Shqipërisë, është kjo qeveri. Kjo qeveri. Sepse imazhin Shqipërisë e ka ngrit protesta, që flet e gjithë bota e civilizuar, që flet Parlamenti Europian, që flasin mediat perëndimore për rininë shqiptare që është ngritur në këmbë dhe kërkuan një vend normal, një vend ndryshe. Ndërsa ju keni shkuar në media si një vend që me paratë e buxhetit paguani një këngëtar adhurues të Hitlerit. Ju edhe flisni për imazhin ju, që del kryeministri flet në anglisht, si i vetmi vend që ka shpëtuar hebrenjtë gjatë lufte. Dhe çfarë bën? Paguan me paratë e shqiptarëve një adhurues të Hitlerit që vjen në Tiranë. Turpi juaj. Dhe për ta përmbyllur, është ironike në fakt, është një ironi e historisë, zoti kryetar, se fiks 30 vite më parë, në këto vakte, në Tiranë erdhi grupi i famshëm La Bouche dhe i kënduan shqiptarëve Sweet Dreams. Për t'u reklamuar atyre ëndrrën se mund të futësh kursimet në firmat piramidale dhe mund mos punosh. E dim se çfarë ndodhi disa muaj më pas. Ju sot po bëni të njëjtën gjë. Por vetëm me ndryshimin e vetëm se ndërsa atëherë këngëtarët i paguanin firmat piramidale, sot ju keni futur dorën në xhep të shqiptarëve, keni marrë para dhe keni paguar këta këngëtarë. Historia përsëritet. Ndaj thirrini mendjes, ktheni legjitimitetin në këtë parlament, mos tentoni të ndërprisni fjalën deputetëve, mos tentoni të përjashtoni më, sepse ndryshe do largoni me turp. Të largohesh nga politika është një gjë shumë normale, por të largohesh me turp është diçka krejt tjetër dhe ky do të jetë fundi juaj. Faleminderit. Replikë zoti Balla. E para, ti s'ke asnjë të drejtë as politike, as morale të flasësh në emër të popullit, sepse të paktën në këtë sallë, në emër të popullit, ka një shumicë të caktuar nga vota e një viti më parë, ndërkohë që ti je thjesht dhe vetëm aksidentalisht në këtë sallë, sepse ke ardhur për shkak të dorëheqjes së një deputeti tjetër. Pra ti ke ardhur hajdutshe në parlament. Ti. Unë nuk tallem me protestën. Protesta kur nisi ishte diçka e bukur, e nisi në emër të disa kërkesave që lidhen për mjedisin, por prej ditës parë e kam thënë dhe do vazhdoj ta them, nuk e di sa mirë ndiqni statuset e mia të orës 7, transparencë është ajo, tregon se si kur hyri Saliu, hyri Gonia, hyri Qorri, apo ndonjë tjetër, flamingot fluturuan dhe ngelën sorra si puna jote. Edhe si puna e këtij tjetrit, edhe si puna e Gones, edhe po ju kthej përgjigjen të dyve. Gone, përmes këtij tjetrit. Sqaro se si mund të shesi një njeri një apartament 151 metra katror për 15 milion euro. Kaq. Por, petat e byrekut po hapen, siç u hapën edhe historitë e përfshirjes së lloj-lloj balte, lloj-lloj llumi. Dhe një gjë duhet ta dini, flamingot janë një zog shumë i pastër dhe nuk rrinë me llumin, prandaj ikën nga ju, llum. Përfundoni, ju lutem. Ka replikë. Faleminderit. Zoti kryetar, tre herë më keni mohuar të drejtën e replikës në këtë seancë. Tre herë. Tani nëse ju mendoni se përmes arrogancës buron legjitimiteti juaj, më vjen keq për këtë gjë. Pasi shikoni sa qesharak jeni bërë. Vetë flisni, vetë votoni, edhe vetë duartrokisni njëri tjetrin. Parlamenti është për opozitën, të paktën na jepni të drejtën e fjalës kur e kërkojmë këtë. Siç e kërkon ajo rregullorja, që ju e përdorni si kamzhik për të përjashtuar me muaj të tërë deputetët e opozitës. Së dyti, zoti Balla, akuzat tuaj ndaj kryetarit të Partisë Mundësia, po edhe shumë rioshëve të tjerë të Partisë Socialiste, goxha të dhunshëm këtu, në fakt janë kthyer në një agronofobi. Dhe agronofobia është frika nga e vërteta e Agron Shehajt. Pra, ju keni çdo instrument në dorë, çdo kontroll në dorë. Del Ministri i Financave aty e shantazhon me kompanitë e veta. I keni bërë çdo shantazh, i keni mbyllë biznese, të hapur edhe nga bota e nëndheshme. Nuk do na e mbyllni dot gojën, zoti Balla. Nuk do na e mbyllni dot gojën. Por sigurisht, ju nuk jeni mësuar me një model biznesmeni që krijon me dhjetra mijëra vende pune dhe ka sjellë qindra miliona euro në ekonominë shqiptare. Ju jeni mësuar me modele çantash, siç doli ai përgjimi i famshëm. Jam Taulanti, dua 100.000 euro. Dhe ia çoi çantën biznesmeni duke menduar se ishte Taulant Balla. Dhe në fakt, Vesi vazhdoni e vazhdoni me bixhoz në mes të Evropës dhe në fakt nuk do bëni më bixhoz. Përfundoni. Zoti Balla. Jo, po thoj Ler ma ler 10 sekonda. Po, po thoja këtë. Vazhdo me bixhozin në mes të Evropës dhe shqiptarët kanë dalë në shesh Taulant, nuk do të lejojnë më të bësh bixhoz. Ti, gjithë maxhoranca dhe Edi Rama me jetën e shqiptarëve. Zoti Balla.